vendosen shpallje për pranimin e lojtarëve të rinj. Madje edhe me pajisje janë gati që të fillojnë garat. Për tani klubit futbolistik Dardanët nga Gjakova po mungon stadiumi, pasi që atë që është frytzuan që nga vitet e 80-ta, dikush u alëroi. Na kemi llogarit që t'jemi të gatshëm, startojmë me gjitha grup moshat, me senior, me junior, me kadet, me pionier edhe me fatosa. Edhe pse tani vetëm shtyllat e golave e dalojnë nga ora tjera, kjo nuk ka ndaloj sportistëve të vegjël stërvitjet. Kan pas nesër me lujt një loj micor me një ekip që nuk pe dit ashtu mbjen nërmen. Olti, me cilin ekip? Duket në Osekon. Be, e kështu që do më thonë nuk e di stërvitit besoj që nuk kanë monale këtu gjona, po këtu ka qenë baza që i kanë bo këtu stërvitit. Por kështu nuk ndodhi edhe me të rriturit. Trenimet tona kanë qenë pikëpore ma rrit ligën e parë edhe me aktivitetet e të fëmijëve, me shku se ka talenta shumë. Si që në gjithë vllaznimi ka shumë litor për lagjës Dardania. E ambicia me të mëdha se këta kanë fëmijët e klubit, por që dëmtimi stadiumit u asbehi ato. Kam qef mu bu futbolist, kam qef me lutë për Real Madridin. Unë ka thonë bobe e kam prish fushën, atë kam thonë pëse, ku kushë ka prish, atë ka thonë se di, atër, jo më zë jo. Klan Kosova kontaktoj me familjarët e prek Gjokajt që dyshohet se bëri këtë veprim, të cilët thanë se tokën e morën në shfrytëzim nga Agjencia Kosovare e Privatizimit. Mirë po vetë Gjokaj nuk panoj që të prononcohet. Klan Kosova merë verë se tokaj të akon dërmarjes e Reniko. Në AKP në Prishtinë nuk qenë gjendje të mërkurën të japin informata, sepse ky vend do dha në shfrytëzim derisa i përdorin nga klubi Dardanët.